Dua t'ju prezantoj me panelin e të ftuarve. Në studio kam zotin Alfred Lela, drejtues i zyrës së shtypit në Partinë Demokratike, drejtor komunikimi, më sakt, për të ta thënë titullin eksakt. Mirëmbrëma, mirë se erdha Agron Sheaj, deputet kryetar i Partisë Mundësia. Mirëmbrëma, zoti Sheaj, Dritan Hila, analist. Mirëmbrëma, zoti Hila. Mirë se erdha Arjon Sulo, analist, gazetar. Mirëmbrëma, zoti Sulo, mirë se erdha. Insertin mund ta ndjekim pak më vonë, po e nis me ju zoti Lela. E para për ta kuptuar si erdhi kjo vendimmarrje, si e morët, kush e mori vendimin për drejtuesit e qarqeve? Po i propozon sekretari i përgjithshëm në konsult me kryetarin e partisë, në konsult me secilin prej drejtuesve dhe ish drejtuesve. Kjo është formula e konsultimit. Sigurisht duke patur parasysh edhe sa ka ndryshuar terreni dhe territori politik. Nëse ka ndryshuar, sigurisht që ka ndryshuar dhe aty ka dhe ndryshime, ka disa tone të listës që duken si përsëritje, por ama duhet unë do doja të tazëm të përmendja të rinjt, Ivi Kason, Eno Bozdon, që janë dy prurit reja, sidomos zoti Kaso, që shkon në një jurist i njohur i Partisë Demokratike, po edhe i studioveve televizive, një profil mendoj unë shumë civil dhe urban, i cili bën ndër Partisë Demokratike, po mendoj që do të dalë mirë edhe në profili civil dhe urban për të udhëhequr një qark apo do të lufto. Ankohemi, shikoj. Ne që ankohemi shumë për profilet jo urbane, nuk duhet të tregojmë skepticizëm. Skeptik kur vjen një profil urban, se pastaj kundërshtojmë veten, se ne këtë themi që na mbytën këta të fortët me shkollë bejsbolli dhe me varse të trasha. Dhe pasaj, kur vjen një me stereolaps dhe pa varse, themi, po kjo çdo se, mos është shumë urban për teritorin, pra e di se qa do të thuash, mos është i but, mos është soft spoken, e tjere tjere. Jo, e sprëvuar në drejtim fushatash e kisha. Nuk është se është i ri në politik, ka disa herë që e ka parë, ka përë, mirë, se do ndalemi dhe tek emrat të veçantë, si që është rasti i Tiranës. Por lista, shiko, lista është listë përfaqësimi dhe listë bashkimi, që janë të dyja nevoja akute të Partisë Demokratike. Do më thënë, unë e thashë edhe në hyrjen time, nga 12 qarqe, 5 i ka marrë grupi i deputetve që u bashkua me vonesë. Pra Gazmend Bardhi, Gjek Markaj, Flamur Hoxha, janë 5 në atë listë, po thuaj se gjysma e qarqeve. A kemi të bëjmë një marveshje të mbyllur më parë këtu, apo këta ishin ata që e meritojnë? Shiko, nuk mendoj që ka pas një marveshje, mendoj që ka pas një evoluim të situatave. Politika lëviz me ditë erla dhe ti e di shumë mirë se ke qenë aty dhe gjithë ne që jemi këtu e dim se si lëviz politika, pra nuk është një moment i caktuar në kohë dhe është vendosur në x dhjetor apo x nëntor që ky do jetë aty dhe do jetë kështu. Ne e dim shumë mirë se si kanë rrjedhur ngjarje dhe kanë qenë ngjarje intensive. Kanë qenë raste përballesh në parlament, përballje te bashkia, përballje tek rruga e shpresës, kështu që këto janë edhe një herë bashkimi reflektohet në atë listë, mendoj unë. Kjo është, po themi, ngjyra më e fortë. Pse? Sepse bashkimi është nevojë. Pse? Sepse në anën tjetër ke të gjithë makinerinë. Do ndalemi dhe atje, se ju sipër politika, sipër. Duket qartë që e ka bërë në base këtë bashkimin, siç e bëjnë zakonisht. Zoti Hila, emra që çojnë në fitore apo emra për kënaqur ose për të bërë çokat e bashkimit? Një diçka që tha zoti Berisha, tha që këto nuk janë emrat e atyre që do të dalin deputet, tha janë i nxjerrin primare. Çka e përmendi në mënyrë tangente edhe Lela që tha që këto nuk janë listat përfundimtare, tha. Kështu që nuk do të thënë drejtuesit e qarqeve do të nënshtrohen. Do të ketë primare, jo, do të nënshtrohen, po janë të kaluara primare. Po mos harojmë se gjithmonë lista paraqitet në momentin e fundit në orat 12 në atë ditës së fundit. Dhe listën e firmos Sali Berisha. Do këtë tanë, po pati primare, s'mund të jetë e orës 12. Primare duhe zhvillohen e erë. Primare në Shqipëri janë diçka... Partitë Demokratike me këtë synon të ndëroj pejzajin politik. Për opinion. Tani, duke folur, le themi, ende të pa tensionuar përsa i përket zgjedhjeve, sepse nuk jemi afruar ati finishit që të nëndizën gjakrat,
Por unë them që në fund do të vendosë i vullën Sali Berisha, dhe Sali Berisha është nga ata tipa që mirë ke që ke inat dhe ke qef, është njëri që një kafsh politike, e di se kush vlen dhe kush nuk vlen, e di ku i duhet një i forte dhe ku i duhet një me pen. Mua ajo që më bën përshtypje është që nuk ka asnjë drejtues e femër, mund ta kishte vënë një drejtues e femër dhe pastaj i kishte bërë mbrapa vi, kishte vënë të tjerë që ta mbulonin, dhe më bën përshtypje edhe diçka që kemi vetëm, për shembull, në Shkodër, kemi zotin Luciano Boçi, i cili nga emri është katolik, po në fakt është, nuk e di çfarë feje ka, po nuk më thoj se është ortodoks. Nuk, po s'ka rëndësi, është demokrat. Po më folur për qendrën katolike. Jo, Shkodra do ta pranojnë si demokrat. Jo, dakor, do si. Po do ta pranojnë, po mos harrojmë që Shkodra i ka këto shtresëzime. I kam disa qarqe, në fakt se Sali Berisha dikur ka qenë shumë i kujdesshëm për ti. Lista jonë në Shkodër tan pa merak do të ketë katolik dhe musliman. Patjetër, më patjetër, megjithatë, do të përfaqësuar siç gjithmonë ka qenë. Do të ishte e mira që të ishte një udhëheqës katolik, se nuk u bë çameti pse u bën dy. Jemi duke folur për një zonë e cila është Lezhë, Mirdit, Shkodër, e të tjera, e të tjera, aty është përqendruar. Lezhë si ja katolik, zotin Gjekmarka. Patjetër, i keni quar një katolik dok, si zotin Gjekmarka, po problemi është që peshën e ka Shkodra, nuk e ka Lezhë. Megjithatë, zgjedhja juaj, juve e dini. Unë mendoj që kjo nuk është një listë përfundimtare, nuk është lista e njerëzve që do donte Berisha, mbase për ca është edhe listë prove, për shembull, për zotin Bardhi është, si është ajo, këtu është rodo si këtu kërcej, i tha, shko provoj e vetën në firë, se sa vlenë, sepse në Elbasan bëri gropë. Në fakt e ka vënë ballë për ballë me të njëjtin person të PS-s, me Taulan Ballën në Fierë. S'dihet akoma Taulan. S'dihet nëse do të dielën me gjallë ose të dielën. Do shohim, po besoj që Balla ndoshta aty do ta ketë, mund mos ta ketë. Gjithsesi është një zonë ku Partia Demokratike duhet të marrë vota sepse është një zonë e majtë, është një bastion i të majtë të Fierit. Megjithatë do shohim, un mbështes atë traditën që në fund vendos kryetari. Nga kjo lista, po prisje risi të paktën? Që të kishte reflektuar atë hapjen e partis, apo emrat të rinj? Me qenë i sinqert, hiq disa emra që janë vërtet me një eksperiencë politike, të tjerët më tepër, unë mendoj që i kanë bërë për provë për të parë se si do funksionojnë me partinë, se si do esim për partinë. Nuk mendoj që këta do jenë përfundimtarë dhe që do dalin listën e deputetëve. Se një parti e vjetër, si që është PD-ja, ka mekanizma për ti testuar para prakisht këta njerëz a bëjnë apo nuk bëjnë. Nuk mendoj që këta të 12 do dalin në listat e deputetëve. Mendoj as gjysma e tyre nuk dalin në listat e deputetëve. As gjysma e tyre, po me këto ndryshime të kodit zgjedhor do jenë listë sigurt me gjas. Do ta kuptojmë kur nëse se sa do ta kem po, peshën e elektorale. Po, pikërisht, flas për listën e sigurt, pastaj aty ku do jenë në diskutim ata është punë e tyre, un po them çaj ju jep partia atyre që mendon që blejnë, edhe që sepse këta janë njerëz të listës së sigurt që do t'i duan edhe për më mbrapa, ha, mos e harro këtë. Okej, okay, zoti Sula. Tani e rëndësishme është kjo vendimmarrje se presupozohet që këto emra duhet ta energjizojnë fushatën, duhet t'i japin një lloj energjie. PD-s. Janë këto emra që mund ta bëjnë këtë? Ti si e pe pra? Shiko, ne të pesë këtu mund të bëjmë secili nga një listë ose nga të pesë nga pesë lista dhe themi janë më të mirat. Duhet të flasim politikisht dhe duke mbështetur në terrenin që është Partia Demokratike, në terrenin që është sot, pra të futemi pak në real politik. Lista për herë të parë mas tre zgjedhjeve është në kohë. Dhe kjo është një gjë e mirë. 2017-2021 lista thamë kreve të qarqeve, kupton se janë shumë të rëndësishëm si thecil. Sigurisht. Nuk jam dakord me zotin Ila që thotë nuk do jenë. Këta do jenë se s'bën se këta kanë filluar punë përpara atje. Kanë filluar punë këta. Ta shohim. Ju kanë filluar punë gja, janë këta. Do jenë sigurt. Siç është Salia në qarqun e Elbasanit. Siç do të shpërit që janë sa janë para sa punojnë plota, punojnë kocë edhe këta për testim janë, ëh. Zgjedhjet në Shqipëri, mos kujtoj që të 12 këta, të 12 do jenë në listën e deputetëve. Punon drejt, punon kocë. Dhe siç e dim, në zgjedhjet